Ti moimme plovat. Falinderi qeni sot këtu, falinderi. Në muaj një janar, disa fëmi do i pjesë e garës Rising Star që zhvillohet në Tbilisi në Gjorgji. Lase dhe banoj në qytetin e Poliçanit. Jam 16 vjeç dhe studioj në shkollën Muhammed Konti. Më pëlqen shumë modelingu si dhe bota e televizionit. Jam shumë e lumtur që në një qytet të vogël si Poliçani na u dha mundësia të marrim pjesë në eventin Albania Event Production. Për këtë mundësi dua të falenderoj producenten, agjencinë si dhe kryetarin e bashkisë që e bën të mundur këtë event në qytetin tonë. Ju uroj suksese të gjithë pjesëmarrësve. Ky është një konkurs ku gjithë secili synon të fitojë. My life is brilliant, my love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway, she was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful, you're beautiful. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Yes, she called.
Gjorgjis, ku jemi drejt për së drejti në këto momente dhe kam një lajm të mrekullueshëm për ta ndarë me gjithë shqiptarët kudo që janë. Ne në fakt kemi qenë në garën e madhe World Rising Star, ku është penalizuar vetëm pak momente më parë dhe dy vajzat që shikni në krahët e mi na kanë bërë me të vërtet krenare se kanë valvitur fort flamurin kuqezi në skenën botërore gjorgjane, por dhe kanë rëmbyer dy nga çmimet më prestigjioze të këtij eventi. E ndaj në emër të agjencisë Albania Event Production, unë kam vendosur t'i përshëndes të gjithë bashkëkombësit e mi, por një herësh edhe një mesazh special që vjen nga dy konkurrente tashmë fituese dhe ka një mesazh anilaze për ju. Dua të falenderoj të gjithë popullin shqiptar, falenderoj agjencin Albania Event Production, si dhe producenten e kësaj agjencie, Albana Çakshiri. Sigurisht dua të falenderoj edhe Gjorgjin për mikpritjen e tyre. Unë jam shumë e lumtur që kam përcaktuar këtë ëndër kaq të madhe. Falenderoj Albana Çakshiri dhe të gjithë faleminderit. Faleminderit Shqipëria, jemi gjithmonë më të mirët kudo në botë. Hello again, I represent to my models, Ani and Fiziona. I select one music, it's one very special song for Albanian people, all the kids. It's the eagle is symbol of my country, Albania. Nga një skenë e madhe e Gjorgjis, ku kurorizova me një çmim prestigjioz dhe për këtë dua të falenderoj producenten time, Albana Çakshiri. Gjithashtu dua të falenderoj kryetarin e bashkisë, i cili solli garën Miss and Mr. Children në qytetin tonë. Dua të falenderoj qytetin tim për mbështetjen që më ka dhënë dhe sigurisht familjen time. Faleminderit.